ده تفوت يوفا نجنتا شاتو جنتا هاتين لومي جنتا تزبكروما جنتا تيان تبغاشم كتو جنتا الله جل شانه كزبكراو مبونة نيرز براتا پیغمبري صلى الله عليه وسلم كا پار نهر ابراهيم عليه السلام ده كا سان تو بوش سلام امتي تانت لا حالا تو كون پیغمبري پاوزك سه كا دي سهر كا پاس lidhje të afërta me pengamer, si kurse në Miraç, ose ka dhe njëherë, ka andrau me pengamer tjerë, ka dhe të bësh selam u metit tënë, që të mbjellën gjennetin, se gjennetin është hapsira e madhësh, të mbjellën gjennetin dhe të ndërtojnë ndërtesë. Dhe ka thonë se fjala Subhanallah bin një hur në gjennet, fjala Subhanallah bin një hur në gjennet. Për këtë sebep, në hadis për nga meri sallallahu alaihi wasallam ka thënë, kelimetani, khafifetani fil lisan, ve thekiletani fil mizan, ve habibetani ilar rahman. Di fjalë janë të lenta të folësh, me gojë janë të lenta të folësh, janë të randa në peshoren e Allahu Gjellëshanuhu dhe janë të dashra të Allahu. Këto di fjalë janë, subhanallahi, ve bihamdihi, subhanallahi l'adhim. Gjithsa herë kur thonë Subhanallah, është e fjala që Allahu është e patëmbet. Ai është me të gjitha sifatet i plot, nuk ka asnjë farë mangësie. Fjala gjithsa herë kur folë Subhanallah. Pra Subhanallahi ve bihamdihi, ai është i pastër, i shenjtë, i patëmbeta dhe lavdata i takon atij. Subhanallahi al-Azim, ai është e patëmbeta dhe madhria e tij është e pa fund, madhria ti im, është i pa fund. Pra me këto fjalë, mbrajmë dashurinë Allah. Si të mbrajmë dashurinë Allah, të Allah në shkëton prej dënimit.